Mirëmëngjes dhe mirë se erdhët tani në këtë vlogun tim me Z përveç figurës. Unë jam marrë gjithë mëngjesin me punë, jo kam çuar kajin në kita, jo me gatime, jo me pastrime. Pastrimi më merë pjesën më të madhe të kohës, ju tash me gini. Nese, unë kam ardhur këtu për t'ju treguar një super produkt që më ka ardhur. Është një produkt për gjithënien, edhe është një pomë gjiri, që është shumë, po shumë e rëndësishme. Ulini është realisht një mask, një produkt që juve ju duhet me patjetër të gjitha mamave, në mos elektrike, siç është kjo, manuale, nuk ka rëndësi se çfarë, por ju duhet për të ruajtur qumshtin e gjirit edhe për të zbrazur sigurisht gjirin. Kjo është një firma, është pak e vështirë kjo për të thënë, J Hep Bay. Unë e kam nxjerr nga kutia, siç mund ta shihni këtu, e kam provuar edhe pse tani nuk është periudha që unë duhet ta provoj, por e kam provuar për të parë sasin e thithjes që kjo ka, apo të stimulimit që kjo bën, sepse është shumë e rëndësishme që unë ta di këtë, pasi do të më duhet gjatë gjithë kohës. Plus, nëse ju tregoj këtu diçka, dua që ta kem provuar dhe një herë vetë, sado unë këtë do ta shpjegoj edhe do ta tregoj me detaje në momentin që të lind edhe që do jem në shtëpi, do t'ja u tregoj me detaje se si bën, se sa efektive është e tjerë e tjerë, por aq sa e provova unë tani që sigurisht nuk kam gji, kjo kishte një fitje shumë të mirë. Po e hapa humbur kohë, po ju tregoj shpejt e shpejt, këtu është edhe manuali, shumë shpejt se si funksionon. Se si ta montoni, ky është manuali me të gjitha gjërat që ajo ka brenda. Pastaj këtu është fishi i karikimit dhe ky është një nga këto të recipetave që vendosen këtu. Kjo besoj bën edhe lidhjen me aparatin. Por aparati vjen super cute, më pëlqeu shumë detaj i çantës. Unë ja dhuroj këto gjërat kështu praktike me çantë, me gjërat e veta, të ndara, të strukturuara. Dhe nëse kurse po hapni çantën, një herë gjëra e parë që do të shikni janë qeset, qeset që ju do ju duhet të mblidhni qumshtin, qeset sigurisht që janë me mililitra këtu, edhe me pjesën që ta grisni kur të hidhni qumshtin, dhe kjo pjesa me zip, si tip zipi që mbyllet si puthitet, le të them, që të qëndrojë gjatë frigoriferit. Nuk e di si këto mund të merrni vetë të tjera, nuk ka rëndësi në të jenë vetëm të kësaj markës, por gjithsesi është bukur që ta kanë menduar dhe i kanë futur këtu brenda. Uroj që fokusit më kap mirë. Tani, një gjë e bukur që mua më pëlqeu ekstrem shumë, ishte edhe kjo tjetër telekomanda. Unë e kam hequr, kishte këtu një tip plastike që unë e hoqa. Edhe me këtë ju komandoni pompën e gjirit, gjë që është shumë e mirë, sepse ndoshta nuk doni ta hiqni me dorë apo ta prekni, edhe thjesht me telekomandën mjeni në rregull. Po ju tregoj edhe gjërat e tjera që përmban brenda, këto janë ekstra sepse janë të montuara tashmë tek pompa e gjirit, por këto janë ekstra, këto si tip tapash, kjo pjesa që vendoset brenda, edhe kjo që kullon qumshti. Këto po nuk po ja u tregoj shumë me detaje, por këtu kemi super mjetin, që është kjo pompa e gjirit elektrike. Ky është vendi i fishit të karikimit. Kjo është pjesa që vendoset gjiri. Pra, ju thjesht ju duhet ta vendosni pompën në gji, ta lini aty poshtë recipetave, pra poshtë behave apo poshtë bluzës, çfarë do që ju keni. Dhe kjo e bën vetë punën e vetë. Tani, unë ju thash që kur të lindë do të aprovoj tamam, të ju japë të gjitha udhëzimet dhe si unë po veproj edhe sa efektive është edhe sa që unë është në nxjerrje tjerë, por kë është një parantez dhe të themi për të treguar më tepër mbi pompën e gjirit. Tu kemi kohën, ndërsa këtu është pjesa që lidhet me wireless dhe me pult, në më thënë, me pultin me telekomandën e vetë që e drejton. Dhe këtu fillimisht është pjesa e ndezjes. Kjo sa ndizet bën punë, por gjithsesi do t'ja u tregoj edhe atë. Këtu pastaj mund t'i bëni masazh gjirit. Masazhi gjirit është shumë i rëndësishëm dhe sidomos për stimulimin. Dhe këtu plus minus janë ju shtoni atë fortësinë e thithjes së gjirit, pra e shtrydhjes së gjirit, e shtoni këtu me këto që është që shumë e thjeshtë. Unë e kam provuar, më duket e kam çuar deri tek niveli i 5, kështu 6, ky ka diku tek 12 nivele. Dhe kam çuar deri në atë nivel dhe
të gogja, do me thënë, sidomos da një që s'ke, që të dëndjer shpirtin, dhe ishte shumë, po shumë interesante, po e hap tani ta shihni se si funksionon, pra po e ndesi ta shihni se si funksionon. Undez. Është duke e bërë, po ta vendos. Duhet një të lumbat, se në pak një të lumbat, se më të kësha bërë. Shihni pjesën se si thit këtu. Nuk ndihet fare, sepse në momentin që ju jeni duke bërë këtë mund keni dhe bebi në krah dhe nuk doni zhurma. Më pas, këtu i ndryshon, kjo është për masazhin, e ndryshon dhe mënyrën se si pompon. Dhe këtu e rrit, pastaj nëse doni që va bëni këtu e rrit. I veri 3, për më shpejt, 4, më shpejt, pesa, e kështu me radh, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, pra 12, si që thash dhe unë, ka 12 nivele shpejtësie dhe fortësie në cikje. Më banë deri në 180 ml, po e fik. Me qënë se e këtu po e fik me këtë telekomandën e vetë, dhe këtë telekomanda ka të gjitha opcionet që ka pompa, edhe op, fik. Mu fik një telekomandën. Kjo është shumë e mirë në fakt, sepse ju, kur është kështu elektrike, sepse ju mund t'jeni gjatë kohës, nuk keni nerva të pomponi, apo e keni shumë të bezdesme të pomponi vetë, ndërsa këtë mjafton e lë këtu të këgjiri, e lë, e bëj një provë, e lë kështu të këgjiri, edhe pse unë kam behata një dhe duket më e madhe, e lë të këgjiri dhe ti mund të vazhdosh punën, mund të vazhdosh gjira që ke, edhe kjo e merë të nxirë të gjithë sasin, dhe më pas e merë, e heqë atë që kam bledhur, bledhur e hetë në përqese dhe je shumë në regullë. Kjo vjen si model 2, vjen edhe, vjen me 2 do me thënë, nëse do t'i blesh të 2-ja, ose 1, mjafton edhe 1, do me thënë dhe 1 ju bën punës, ndoshta 1 e zbraz bebi dhe 1 e përdorni ju. Pra është shumë okej edhe nëse merë 1-ja, nuk janë të kushtueshme, këtë e gjeni lehtësisht në Amazon, gjithsesi me kodin tim mund të përfitoni edhe ullje, përveç faktit që si qëta shumë që nuk janë dhe shumë të kushtueshme. Une e cilësoj si një produkt që ju duhet me pa tjetër në momentin që sjell një bebushin tuaj në jetë, sepse pjesa e gjithdhënies është pjesa më e bukur, por më e dhimshme dhe më e vështirë e fillimit një eksperiencë të re. Kështu që ja u super sugjeroj këtë, mua më pëlqeu edhe sigurisht unë do ta përdor edhe do ndaj eksperiencën time pastaj live dhe reale me ju. Merë i gjeni në Amazon, link që t'i keni të gjitha poshtë, me kodin tim përfitoni ullje. Në tani ka të vazhdoj pjesën e drekës, sepse është duke ardhur kalli dhe sigurisht ka uri tani, duke qenë se nuk ka në kita shumë mirë, nuk e përqenë shumë atë ushimin e kitës, por gjithë se si kjo nuk pri shumë punë, i jemi pak më vonë me qërat e tjera shumë të bukura dhe interesante. Për lava këtë kumu e tani ka stinën e vetë, edhe mund të konsumoni, këtë mund të bëni supë, mund të bëni unë për shumë bëllë sotë të andaj në thela të vogla, edhe du të pjek në fur me pak erza. Mund të pishni në fur edhe me pak sheshir kafe dhe me kanel, del super, për ju që përqeni të ambël, pra ambël sirat. Ndërsa unë du të pjek shtu me erza, me kripe dhe kështu gjyra që të ham të gjithë. Edhe është fantastik, do më thënë shiojini se kam periudhen, se nuk është se janë vetëm kështu të bukur në duke, edhe vjeshtor, vjeshtëror, por janë dhe shumë të shishëm dhe me vlera. Momenti preferuar, kërbin ka ju që nga kita me babushin nga puna. Hai grupi! Sa vjen kalbin fillon të regon ato dhe zhvishet. Fiksimi ti si fëmijë është sa vjen vishet me robat e shpis. Po brave, do vishen angenem, thot me robat të përshtachme, të rëhachme. Okej, Kaj, si kalove sot? Shumë bukur. Kushtë të dha budaliqe ty? Ajo. Ajo apo i? Quni që bëri 6 vjeç? Quni me 6 vjeç. Kishte ditë linjen sot e? Po. Të lumë. Filo. Kitele, kitele, kitele.
të lumë. Po, dalim, tikim tek Lidl, është super vap. Do thoni ju kur është vap se ke vesh me gjata, po nga që atje tek Lidl është shumë ftohtë. Hipoki. Bravo. Gati? Gati. Ikim. Do ikim tek Lidl tani që të marrim ushqimet, siç ju thash. I futëm makinë fëmijët. Do bëjmë foto. Me qenë se ra fjalat e kjo. Jo. Po ju tregoja që i lidh fëmijët. Ndërsa s'të lë njëri të flasësh tani. Flasim më vonë. A i blivin aty. Edhe po i thoja që është shumë e rëndësishme të lidhni fëmijët në makinë, kudo që të shkoni, dhe nëse shkoni te supermarketi, dhe nëse shkoni këtu tek ku diu 1 kilometër nga lagja, fëmijët e urrejnë këtë pjesën këtu sipër. Oktavia tani ka këtë modelin e ri, po gjithsesi dhe ajo e ka inat këtu, e lidh gjithmonë këtu. Por të paktën është e siguruar aty tek nga kjo pjesë. Edhe Calvin e mban këtë ripping këtu poshtë, ndërsa këtë lart e ka shumë bezdia, ma poshtë është gjithmonë i lidhur. Dhe tani për momentin e ka po njësoj. Edhe është rrugë se Xolino e vet. Kështu që shumë e rëndësishme siguria në makinë e fëmijëve dhe këtë madje ja ka mësuar tani që ta vendosi këtu poshtë. Jo këtu sepse ka shumë bezdi, por këtu poshtë. Edhe pse ajo ka se Xolinon e vet ekstra për atë punë, gjithsesi s'kemi çfarë të bëjmë. Nëse po ikim ne atje, jemi veshur kështu me të holla sepse sot është super vap ekstrem 30 gradë. Tek Lidl do jetë ftohtë, prandaj edhe fëmijët i kemi veshur me mëngjata nëse e pyesni veten. Ku e ke karrocën? Kush është tani? Pikachu. Pikachu. Ta ka hiq babi të me siguri. Që zoti? Mbaruam tortur është me këta. Nëse sot do sallon pak më mirë, por nuk e di pse harbojnë kur vin këtu në supermarkete. Edhe gjetëm disa gjëra interesante, po mirë, si Lidl. Ok, qa gjete, mami? Lullet. Ok, qa gjete jetë? Tulle, o gjemi. Për kë i ke ato lullet? Aja, ku je? Mami, ne a lullet. O jeta, mami, të faleminderit, jeshtë me mire. Pap, lullet jo. Ua, sa e buku, faleminderit ka jush. Jo, pap, lullet. Jo, prap, lullet, mirë, lullet otit. Lele otit. Ku është lele otit? Po, ku e di unë ke ke hedhur lelen ti? Në shpisë, o bobo. I, me dhe. Dhe hi për shti? Hi për unë. Po ju bëj një supermarket haul kështu me voice over. Këto janë mollët tona të preferuara, super sugjeroj këto. Më pas këto filetot e peshkullit ta quajmë kështu të bëra si me brum, rrush si fshati, ky sa i miri ishte mora un për vete. Ishte fantastik. Më pas muffins, këto muffins ja super sugjerojnë nëse si keni provuar ndonjëherë, vez, pul, kjo supozohet ishte bio. Nëse ishte lezetshme sepse e hëngrëm. Këto bukët e preferuara të Kajt, domatet e vogla të ëmbla dhe aromatike që uni adhuroj janë shumë të mirë. Baget edhe kjo një buk ala hyme, një buk e qudishme kjo, po që une kam shumë qef nga Lidl janë gjitha këto. Pas taj mish vici, përsëri mish vici, djath guda kështu me feta nga këto, e dini ju e kuptuat vetë nejse, çokolada banane, nuk ka nevoj për shumë detaje, Claudia. Kos, jogurt nga kjoj zakonçmi, kjoj lampën e mori kaj, është i elektrik lampë, kështu ishë shumë i lezeqëm, buk për tost, që të hanë njërë fëmijë dhe ne, spagetti nga këto kotifare, sneaker, si mori hivi, qep të njoma, që kështë ndorë, apo edhe kështë kjoj djathi freskët, tjetër që ka marë, pak më shpejt, mozzarella, po lasagna, këto i ka marë për të bërë kështu lasagna. Aha, po ato ishin pet për lasagna nese. Ky është një libër që mora tek Lidl që është shumë i lirë, edhe shumë i bukur për okin. Më pas këto tip cornflakes me çokoladë, si me shije çokolate. Bravo, bravo, i quajmë ne ato nese, bravo
pjeshke, çokolada ime preferuar shumë e lirë dhe qepët, pizza, pizza me katër djathret, pizza me salami për Ivin. Këtu kemi djath, feta, miell, siç e shihni, edhe ky gjë kamarivi, pastaj fara, fara të mjet preferuara, letrat lagura sin, këto kanë një super aromë dhe janë shumë të lira, pjepri imi preferuar, fiksimi i momentit, patate, nuk ka nevojë për koment, kjo është për dhëmbët, për të pastruar fil, çfarë është ky fije intendentare, kështu gjash. Vajulliri, hudhër, po e morën vesh. Mish viçi. Kemi vaj për të skuqur, pastaj kemi përsëri një bravo, motrën e asaj tjetrës, edhe një cin nga këto që lanë duart e merë Ivi për tek banja, unë e urej, po gjithsesi e merë. Këto kemi birat përfërora të Ivit, rrush të thatë, pistakjo për ne, rrushën e thatë për fëmijet sepse e kanë shumë qef, kaqë. Jemi në darëtën. And I'm getting mighty tired of your trifling ways and of listening to that jackass Bray. Haide, Lali. Mirë mëngjes, përsëri me Z. Ne të pengoj unë këtë në pasyrë. Ne savë lam kalvin të kitam, edhe do i kem fillimisht të hamëngjeset dhe të pim do një kafe, sepse kemi pa kohë dhe më pas do shkojmë tek dentisti për okin për një kontrol dhe rutinë. O, i ba acelator nga mbrapa. Tani që bëri 2 vjeç do vemi të bëjmë një kontrol. Sot thjesht të marrim frymë edhe të nxjerrim frymë. Edhe kështu nejse po ikim tani që të pimë një kafe se jemi akoma për gjumës që të dy. Unë për veten time, po burri im është zhvyer me energji. Negativ. Ai de ochi vogel. Mungezu. Kemi përgati tokin, shpirtërisht kemi bler furç për vete, furç për kukullën. Ok, ku do ikim tani ne? Te kaja te dentisti. Bo, bo. Te dentisti, bravo, nuk po i pëlqen shumë ideja. Mbaruam pun, edhe po ikim tani deri në Bremen sa të marrim disa gjëra, por Octavia bëri shumë mirë atje, nuk është se kishte ndonjë problem. Thjesht këtu në mes të dhëmbëve kisha pak merak sepse po i krijoi diçka si e bardhë. Edhe ajo thjesht më tha që është fillimi i një karje, sidomethënë. Edhe kështu që thjesht duhet ta mbaja në kontroll. Nuk e di se nga mund të jetë krijuar, por që po është krijuar. Gjithsesi unë bëra dhe për vete sot një kontroll. Lash dhe një takim rastësisht fati im sot një takim ishte anulluar në orën 5 për mirëmbajtje që lejohet tani në shtatzani dhe mbi të gjitha këtë e keni dhe të paguar nga kasa juaj e shëndetit në shtatzani. Ok, ti dha disa gjëra të vogla atje se bëri shumë mirë. Sa tregoj pak ato mami.
Sam, you were still 2 pounds on your top. Wow, Charlie. Unaza. Unada, bravo, Jabrail. Vai dar um prova. Ishim deri në Bremen që morëm disa gjëra që na duheshin. Edhe pastaj ndaluam te Kik sepse më duheshin mua disa gjëra. Kam ardhur në këtë këndin këtu. Po, shpirtërim gjeci. Kemi ardhur në këtë këndin këtu sepse shprishta ajo grila e madhe. Edhe thjesht riulur, nuk ka ndriçim fare. Nëse po filloj nga këto gjërat para se ti marr rokin. Po kam marrë një kuti me këto furçe të ndryshme. Këto janë me numra të ndryshme. Kanë edhe këto si tip sfungjera që më pëlqejnë tek 8 6 euro, siç e shihni këtu. Dua të bëj disa tiktura e një tek muri që e kam kryesore edhe tu pa tu bot e këdo ma e fëmijive. Pastaj bleva këtë setin me 2 thika edhe këtë qyqyron patatet. Unë kam këtë qyqyron patatet, po kjo është inkluzive këtu, më ndoshin këto thikat më tepër. Ky nga 3.55 është e bërë ofertë 1.55 edhe e mora 1.55 euro, perfekt fare. Ngjyra për kain, 1 euro këto, janë nga të dy anët me dy ngjyra të ndryshme. Ishin shumë të mira me leverdi 1 euro. Këto gotat e vogla i mori Hivi për kafe, për raki. Edhe këto ishin 1.55, ti kemi këtu, gotat i kemi, na mungon vetëm rakia. Nëse, morëm dhe këto fregjanët e vegjel, kështu që janë për espresso. Ivi më pëlqen shumë espresso. Edhe këto më pëlqen, edhe xhami i trashësht. Edhe me qënë se i gjetëm atje 1 euro 3 copë, perfekt fare. Këto janë nga Teddy, ju thashë, folim. Teddy ka shumë gjyrat të lira. Mora këto gjyrat akrilik, mora disa, kjo është si tip metalike. Mora këto gjyrën që është si, edhe kjo metalike, po vjen si më në kafe, kjo vjen më si golf. Ky gjitë si muri që më duhet për të bërë ato vizat. Po, shpirt, për sëri ngjyra akrilik, por e bardh. Një tjetër që është kafe, dua këto ngjyrat, e keni parasysh këto kafe, bezh, sepse dua të bëj diçka të stilit boho që e kam parë. Kjo është e verdh, po e verdh do gja e hapur. Nëse të bëjmë është mami, rrim brapa. Një të zezë, nuk më duhet e zeza, por e mora se do më duhet për herë tjetër. Dhe një portokalli ku të bëj miksimet e ngjyrave. Nëse do vijesh. Morë edhe nga këta sytë që ngjiten për fëmijët, kur të vizatoj në një gjithë, i vendosim sytë, sepse bëhet marë gëtuesme. Edhe këtë pako me qumë shakisa e ka bërë Ivi për mua. Se ti që një kam qëftë të qupat qëpës. Nëse, ka që ishën të gjitha që a morëm atje dhe këtë tja, mori dhe oki një kështu tip gjëje që ha e cilë pjërse, dhe këto shkua 28 euro. Nëse, tani unë do bëj drekën. Drega për sot do tjetë nga këto fish shtepqinat dhe vogla që janë me peshk dhe në një oriz, kështu me ndoj, pilaf orizit. Kalbin e ka qef, oke ka qef, gjithë paka shumë i kemi qef. Qa do bëjmë ne të dyja? Të që oti. Do gatuaj? Po, bëjmë të oti. Qa ishte kë këtu? Në doj. Vaj, bravo. Papaj, vaj. Nuk e të goja këtë. Kjo është tikë për fëmi, nuk për e të fara. Qa do gatuajmë tanine? Bëjmë buk. Do bëjmë buk, po. Po këtu qa kemi? Të mish. Mish, bravo. Po këtu qa kemi? Mish. Po thaj peshk, peshk më do thuash. Thaj peshk? Peshk. Peshk. Të qëjmë tiganin? Ku është tigani? Tigani. Ky është tigani. Me qëjmë bushi mami këta? Me vaj. Me vaj, bravo. Po, mos të të qëjmë mami shpër. Po hidhja unë vaj këtu edhe okim tha mua, po hedhuj? I ka shumë jo, po hedhvaj. Qa më tha oki ma? Po, mëse fu dorën aty ma mërë, se do gatuaj ma të tani. Ta ndezim sobën? Pri ta ndez mami sobën. Qa do bëj mami tani? Ndezi sobën, bravo. Për drek do bëjmë këto si që thash. Janë shumë të mirë, si do mos të loje. Edhe mish. Dhe të të gëmi. Po, do skuqim edhe ves. Qa do skuqim? Ves, bravo, dhe do bëjmë dhe oriz. Tete. Po, të gjitha të pëlqen të oki?
Po. Po është një paci. Paci. Ne do gatuajm. Po e fix. Mbaroi dreka në total 26 minuta u bën vete, vërtolla, pilafi, këto fishtek që na të gjitha, mbaroi. Ne do ham ne, pastaj do marrim kain që kaj dhe i. Ora me dhe këtë, tek Tedi, Sarova t'ja thoja se ishte në makinë, është për të ngjyrosur fëmijë, dhe shumë e bukur, edhe shumë e madhe dhe shumë praktike, dhe prandaj ja morëm këtë. Edhe o, ki këtë që po ngjyros. Nuk e njoh personalisht, por për cilë vetë pozitivitet dhe gjithë më nëmbël me të gjithë, edhe kam vërtet shumë në zemër këtë audiens. I vjen, i vjen. Ok, shumë e parë që e të gjithë i zemër, komplimenti. E, po zjedëm që ta ha. Edhe për mu ishte koncerti fare. Ajna, u pritëm ka gjithë të Bëra gati tani, po ikim brëzulikuj, kështu, unaza ime. Po ikim tek takimi që kam unë tek dentistja, për atë që ju thash që par. Edhe bashkë me grupin, grupin nuk do vri, që është do mblën mua dhe do ikin. Tata, ky ishte edhe rezultati, do me thënë kështu bukur, duke shin kaq bardhë edhe kaq pastër, ja super vlejti. Ha, bashkë e shqeve parë. Ide o atë një, o shëmë një. Që për në kaj? Mirë më gjës, Oki. Gjëti. Qa qove, qa bërë tani ti? Po. Oki, ku ka i të këhita? Bravo. Hajde, këtej, mami, këtej. Po i kemë shpi tani, duham 7 orë. Mirë më gjesë nga i tjetër më gjesë. Ne sa quam Calvin në kopsht të dyja. Do të dhe Oki sot të rinjë atje, ma di dhe Calvin për i thoshti që rri këtu me mua. Bje shumë tjeli, këtu s'kam qaj bëj. Edhe kështu, u mendoj që këtu ta mbyllë këtë vlog që mos të dalë dhe shumë i gjatë. Si që thash... Jo, jo, drejt, mami, drejt, jo këtu. Si që thash për atë punën tjetët, pastrimit profesional të dhënë dhe në shtatë zëni, paguhet nga sigurimi shëndetit, kështu që pyesni atje, nëse jeni shtatëzën, nuk e din që fse bëhet pa pagese dhe ku nuk je, nuk jam shumë e sigur, për më duket se po njëherë në një farë periudhe ta siguron, por unë pra shumë rishke për atje, sepse realisht më duhej. Kështu, pa ikim në shtëpi, do pim një kafe, do pim një gjë interesante, pastaj vetëm pun. Dhe ne do të qihemi përsëri në videot të tjera shumë të bukura. Deri atëherë, kalofshi mirë dhe kujdesoni shumë për veten.